Kryeministri shqiptar përsërit pretendimet e komunitetit Çam. Me këtë titull e përditshme greke, Eka Thimerini i kushton një shkrim intervistës së kryeministit Rama për televizionin Sky. Mëtej në shkrim e përditshme citon se në përpjekje për të neutralizuar efektet nga disa deklarata, Rama ka mohuar se vendi i tij po ndjek një politikë të jashtme irredentiste, me insistimin për diskutuar pretendimet e komunitetit Çam për pronat që ata lënë pas kur u dëbuan nga Greqia gjatë luftës së dytë botërore. Edi Rama nuk kemi asnjë synim për ndryshim kufish të Shqipërisë, shkruan Tovima duke publikuar të plot intervistën. E përjashtme prototema hapet me titull Rama. Disa friksojnë me idenë e Shqipërisë së Madhe. Intervista për televizionin grek vjen pas përplasjeve diplomatike me Tiranën, pas vendimit për prishjen e disa banesave në Imar ku pretendoi se prekëshin familjet e komunitetit grek. Më herët kujtojmë dhe postimin e kryeministrit, i cili ngjalli shumë debat me komentin e tij ndaj Akropolit. Këtë të martë, edhe kryeministri grek Tsipras u tregua i ashpër në një bisedë telefonike me Ramën, ku ka theksuar se mbrojtja e të drejtave të pakicës etnike ishte një detyrim për Shqipërinë si vend kandidat për BE-n, duke i bërë thirrje Tiranës paksoj retorikën nacionaliste dhe të rivendos një klim besimi.